Me një panel të jashtëzakonshëm do diskutojmë një temë që duket sikur nuk ju prek, po ju prek më vonë, jo tani në këto momente. Pra për partitë do flasim, ë? Po, prapë s'u ngope ti, prapë për partitë. Nuk u ngopa se këto na e kanë marrë shpirtin o vlla. S'u ngopën të gjithë domethënë. Ore ti kryefjala e jetës tonë shoqërore, sociale, ekonomike, politike. Ore si nuk u ngopën këta drejtuesit e partive? Partitë o vlla. Si s'u ngopën këta moj Alisia? Dja një sekond t'i prezantoj. Gerta Meta, mike e dashur e emisionit Bardhazi, na është qepur prej vitesh, nuk na ndahet, nuk e di, tërë kohën e marrim për këto çështje zgjedhore, e tërë kohën një vërr në ujë bëhet, na falni, po s'është faji i Gertës, se Gerta i di shkëlqyeshëm këto gjëra, po. Arbis Vjerdha, miku jonë që është Arbis Vjerdha që është revolucionar në thelbin e tij, në shpirtin e tij. Është si Bardhazia. Është si Bardhazia vetë. Ervis Çela, juristi im i preferuar. Mirë se erdhe. Është e kam xhan vlla se është shumë qytetar. Të bëjmë xheloze. Dhe Alesia Balliu që për të cilën unë nuk bëhem asnjëherë xheloz, që është i vetmi element që është antiparti këtu, është antiparti domethënë e kupton. Kështu e kam shpallur, non grata. Çfarë halli kanë këta tani? Pse nuk ngopen këta? Drejtuesit e partive gjithmonë kërkojnë, kërkojnë, kërkojnë. Çfarë halli kanë? I është bërë zakon tani. E i është bërë kështu ves, ë, ves i brendshëm, ë. Është vështirë të ikësh nga nga zakoni, nga e përditshmja, kështu që pa diskutim mbetem peng i asaj. Po si s'u ngopën një herë më? Po, po çfarë kërkojnë më tani? Duan financime. Të ruajnë pushtet. Duan dhe lekë, ë? Po patjetër. Ajo është pjesa më e bukur. Ua, po nga i duan këto? Shyqyr që i kemi. Shyqyr që i kemi lekët apo partitë? Partitë janë thesar kombëtar. Ah, nuk është biznesi, ëh. Një sekondë. Ornela e di që është biznes. Unë e di që jemi ne intelektualat. Në fund të ditës, në fund të ditës janë ato partitë që bëjnë ato ligjet që na caktojnë rrogën, na caktojnë gjobat, na caktojnë pensionet. Domethënë nga ju hakemi ne. Po sigurisht. Atëherë, atëherë, atëherë t'i mbajmë mirë, t'i mbajmë mirë që të na i bëjnë ligjet e mira. E bëre si ai ministri që tha kur të vijmë ne tha, nuk do vjedhim sa këta tha, do vjedhim më pak. Ne do vjedhim më kujdes. Këtu ka drejt Elisi që thotë na përcaktojnë rrogën, kështu që i nderuar është LaCivitaja që mori gjithë atë pagë nga Berisha, po. patjetër. Po. Rrogë si ai paçin gjithë shqiptarët. Nga 6 milion euro. Si s'u ngopën këta më. Gerta tani se ti e di se çka ka ndodhur. Ku jeni ju sportistët më Arbis, po ata ja. Ato kanë Kanë shnu 100, domethënë, gola, 100 rezultate. Ju, ju s'jeni gjëkundi më. Ju duhet ishit ata që duhet kërkonit. Po pse qesh? Shkret... Abaz, më Abaz, sa shumë di, po s'mund të flas i themi në shumë. Aman, thuaj edhe njëherë se pëlqeu shumë, thuaj edhe njëherë. Abaz, mor Abaz, sa shumë di, po s'mund të flas. Ju hani gjobë, po fola vetën si du me fol. Po fole jo, po, jo, mos e çaj kokën fare. Kemi dalë në herë. Ore, lëshoje. Ua. Thuaj çik atë, ma thuaj çik atë me atë tipin që tha suksese në jetë. Ke atë burgaxhinë më atje? Po, po. Aman më burrë. Mos na ne mos e prishni emisionin më burrë. Po, po, figura shumë më burrë. E kupton se janë se këto mbron ai. Fa, po jam mor burrë, një gjë, kjo është unë e kam thënë edhe në një emision tjetër këtu, zotëria tha në mënyrë juridike, unë po them në mënyrë popullore, është po. kanceri i këtij vend partitë politike më burrë. Po. Dy Janë malinje, kanë prodhu këto metastazat e vogla gjitha dhe po na hajnë për s'gjalli. Por që problemi është se këtyne ju studiojnë fëmijët nëpër shkolla në perëndim. Po, po, dhe prap duan lekë. Kanë. Dhe prap duan lekë. Ma e bukura është i nxjerrin ligjet. Po. Që shkon në burg pa pasuri nuk ja marrin. Ora ka ndonjë ministër mos e bëj unë burgun më 2 milion euro vit e bëj unë më qysh nesër. Dakor, po tani duhet të të ndajmë dy momente. Janë partitë Apo janë individët? Po partia, partia nuk është e rame po nga qielli më. Partinë e bajnë individit dhe po e trashëgojnë nga i ati te i biri maskarallëkun. Ne themi të financohen ashtu siç duhet. Të financohen nga kush, po jemi ne pra. Individ që mos të bëjnë këto gjëra pastaj. Një gjë, në 2013-ën, në 2013-ën, po? unë e kam votu Partinë Socialiste. Të gjitha votimet mrapa, po? unë nuk pritosha, kam lanë, kam lanë edhe kampionatin botnor, kam ardhë me votu, dhe din që kam votu, të gjitha votimet mrapa. Poshtë politika, rroftë Shkodra.